Në panairin e bujqësisë, kryeministri Thaçi dhe ministri i bujqësisë Blerand Stavileci kanë pasur probleme me mikrofonin. Madje Thaçi është detyruar që ta mbajë atë në dorë. I nderuari kryetar i Odës Ekonomike të Kosovës, zoti Gërxhaliu, të nderuar ministrat e kabinetit qeveritar, i nderuari zëvendëskryeministër Pacolli, të nderuar përfaqësues të agrobizneseve, kryetarë të komunave të Republikës së Kosovës, përfaqësues përfaqësues të agrobizneseve të Republikës së Kosovës dhe përreth, përfaqësues të mekanizmave ndërgrobizneseve, kryetarë të komunave të Republikës së Kosovës, përfaqësues përfaqësues të agrobizneseve. Faleminderit. I nderuari kryeministër Thaçi, i nderuari zëvendës kryeministër Pacolli, e nderuara zëvendës kryeministreshë Kusari Lila, i nderuari ministër Çeku, të nderuar anëtarë të tjerë të kabinetit qeveritar, përfaqësues të organizatave vendore dhe ndërkombëtare, të nderuar, të respektuar.